Ndërsa ai ka gjithë jetën që është i pakënaqur dhe denoncon akademinë, më falni sekond, Akademinë e Shkencave të Shqipërisë dhe Akademinë e Studimeve Albanologjike të Tiranës, i quam dy qendra më antishqiptare në botë. Ai thotë jam gjuhëtar, ka bërë disa studime në fakt, është një personazh i pazakont dhe vjen sonte në fakt është armiku e Qerem Çabejt, i gjuhëtarit të njohur dhe të madh shqiptar që nuk është më mes nesh, por çon se si ka emri i tij është i madh dhe vepra që ka lënë Qerem Çabejt, ai është kundër tij, është armik i tij, vjen sonte pa për promovuar dy studime, dy libra të rinj dhe për të na thënë se pse Akademia e Shkencave të Shqipërisë, Akademia e Studimeve Albanologjike të Tiranës janë dy qendrat më antishqiptare në botë. Ai është i sigurt dhe i bindur që në fakt në Shqipëri ka njerëz që punojnë kundër gjuhës shqipe. Pyta. Dhe marrë vesh tani këtu në studio Agron Dalipaj. Agron Dalipaj, ndoshta është vonë, por njerëzit nuk mund të flënë pa dëgjuar ty, Agron. Ti je sot tu për të akuzuar. J'accuse. Akademinë e Shkencave të Shqipërisë dhe Akademinë e Studimeve Albanologjike të Tiranës, dy qendrat më antishqiptare në botë. Pse? Do thoni ju. Dhe ti argumenton Agron Dalipaj duke thënë, këto dy akademie nxjerrin shqipen me 93% të leksikut të huazuar. Kjo konfirmohet në fjalorin etimologjik të Koles Topalli që përgatit në ASA dhe ju dha çmimi i parë në ASH. ASH. Botime pa fund fjalorësh, huazime është gjuhën shqipe të natyrës jashtë shkencore, thua ti Agron, që stimulojnë gryerjen e fondit themelor të shqipes me synimin për të pranuar se shqipja nuk ka fare fjalë të saj. Stimulimi që dhe që bëjnë akademikët e gjuhës për vepra antishqiptare dhe paratë e Iranit që hyjnë Akademinë e Shkencave të Tiranës, për këtë ti sjell fakte dhe dokumenta. Që janë këto para e Iranit, nga Irani që hyjnë atë? Unë të falenderoj që më ftove. Ka, i kalojmë këto. Të falenderoj dhe për kohën shumë pakët që më ke lënë 6 minuta. Pse 6 minuta? Po se ora, në orën një mbaron emisioni, apo jo? Para se të vija këtu dhe lajmërova miqtë mi dhe i thash do jem në emision me Arjan Çanin dhe u habita shumë kur një pjesë e madhe e tyre thoshin mos shko, ai lloj-lloj sharjesh për ju. Me Çanin, a? Po, edhe nuk e besoja dot që ke kanë këtë opinion për ty dhe se si e ke krijuar këtë opinion nuk e mendoja dot kur dhe ky është një opinion i përgjithshëm dhe mua më çuditi pasi asnjëri nuk thoshte që shko. Megjithatë, unë thash të shkoj dhe në një farë mënyrë. Është era e parë që ka ardhur atë. Po, është era e tretë dhe një herë tjetër. Dhe tani krijoj këtë opinion që unë jam i keq. Unë po flas për opinionin e tjerëve. Po pse më thua atë? Po se tani edhe një minutë harxova dhe më ka ngelur 4 minuta. Po sigurisht do të them do të mbaj më shumë se 6 minuta, të bëhet çefi. Po mund të ndryshoj mendimin e atyre, sepse unë mendoj që ti je personazh me të vërtet interesant në botën e gazetarisë shqiptare. Je kontrapedal, je shumë i vërtet në atë që bën. Do ta ndrosh tani. Normal. 5 minuta ke vetëm. Dhe je shumë qelbësir. Ta kesh 10 minuta. Hajde, vazhdon dot. Vazhdon dot të ndrosh, e ndron dot. Po e ndroj sa herë të dësh. Çe rekore ke kohë? Okej. 20 minuta. Okej. Atë. Jo, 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 okej, jo, jo, prit, prit tani, më the qelbësir. Do kesh çe rekore kohë? Çdo thuash pas qelbësirës? Do them, po të kam ndërmend të shajë në fund kur të mbaroj. E po i sekond tani, o do më shash të lëko, o do më mburë që të lëko. Së dyja nuk mund të bësh. Kam ardhur që nga lark, edhe të më lësh 5-6 minuta ko, unë mendoj që nuk është normal. Ti vërtet ke ardhur nga lark. Dëgjoj ti jo, mund të më shash sa duash, s'ka problem, bile sa më shumë shenja, aq më shumë eksitoj. E di. Ti e di këtë gjë. Problemi është ky. Unë të lash në fund agron sepse fabula për cilën ti ke ardhur është një fabulë që ka shumë pak interes. Ta ta them të jemi sinqert me ty. Se ti merresh me shkencën e gjuhës. Dhe shkenca e gjuhës mund trajtohet vetëm në këtë orë të natës. Qëse unë ti do të fusja më herët, pra në kohën të shumë që nxora Benaliun, se kisha në plan që thasha. Unë do të kisha këtu, po jo në atë orë. Shumë, atëre. Dëgjoj Arjani, dëgjoj. Unë respektoj publikun. Publiku. Gjëra që ti thua në ekran, ose do i thuash në një orë të vonë të natës, po shumë të vonë, sepse janë gjëra që i kuptojnë shumë pak njerëz. Dhe ti besoj, jaq. Pra kaj logjistat kuptosh të që unë them. Po të më shpjegoj, po të më vijeti mua sot për të treguar një prall, një gjë popullore, sigurisht që rrugët mbajnë në këtë orë. Do të fusja më shpejt. Atëherë po ti po flet për gjëra që janë tmerrësisht elitare, kujdes. Jo. Prit, prit për tani. Ti do të kuptosh një gjë. Mund të jesh i pakënaqur me mua, mund të më shash, edhe pse është edhe tretë që vjen në studio. Po.
Por shoh që me kalimin e kohës Agro nuk e qen kështu. Më duket tani fillove të flasësh për mua. Jo, moshë, patjetër se ti fole për mua, të vrazon për ty. Jo, unë fola për punën tënde. Ti mund të flasësh për punën time, unë fola për punën tënde. Jo, po puna ime nuk është kjo që më duhet të flasësh. Ajo që thoni ju që kjo ka shumë pak, e ke shumë gabim, pasi sot mua më presin mbi 10.000 veta që kush janë këta? Ata janë ndjekësit e mi që kam 19.000 ndjekës dhe kjo punë ka shumë interes, ka ngjallur interes kombëtar. Cila punë, cila punë? Cila punë? Punë gjuhës. Po më punë gjuhës, po ti nuk e interes për këtë dhe mendon që jo, unë kam gjithë të tjerët nuk kanë interes. Ora, unë kam interes. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Ti mendon që ke 10.000 veta që të shohin. Ti mendon kështu. Edhe ke gabim. Jo, unë nuk e kam fare edhe gabim. Mashtron, edhe mashtron. Jo, dhe nuk mashtroj fare. Po, mua nuk më vjen mirë që ti ka gjithë në gazetari. Do të bësh protagonist, unë të kam ftuar në të emision, kur ka ardhë, kur ke goditur e Qerem Çabej, e bën për të qenë protagonist, për të qenë në qendër të vëmendjes, dhe unë e kuptoj, dhe nuk të them jo, mirë e jo, se këto nuk i bëj për të qenë në qendër të vëmendjes. Unë kam... Çfarë bën? Si për ti për çfarë bën atë punë? Ore dëgjoj, të them gjë unë ty. E di ti që unë të mbin derë që të marr dhe 3 minuta këtu në studio. E di pse? Sepse ti mor zotri. Ke kaq vite, ke 20 vjet që ke inat me Akademinë e Shkencave, pse ty nuk të profil? Nuk kam fare inat me Akademinë e Shkencave. Val, të kam bërë të i dëmu. Më keni keq kuptuar. Jo, po! Po, kam, po sepse urrejtja jote është... Më fal, fal. Unë nuk vi këtu për urrejtjen time. Mos do ti thua, shikoj më shikosh thua ti. Dy qendra madhe shqiptare mbot. Po dhe e vërtetoj këtë. Sa vërteton? Ti nuk tregove interes, unë me 4 minuta unë nuk kam çfarë të të them. Sa vërteton ti që ana të shqiptare mbot? Po botom? Kam dokumenta. Ç'do dokumenta? Unë të kam shkruar që për këto që them kam dokumenta. Se si çon në prokurori? Dhe ti më lë 4 do të çoj në prokurori. Kur? Po, ke 20 vjet që thua të shoh prokurori. Jo, ke qenë 20 vjet që them do të shoh. Para sa kohë që në studion tim Agron? Para sa vitesh? Para 3 vjetësh. Jo, më erdh akoma. Kujtohu pak. Para 4 vjetësh. Më erdh akoma. Jo, e di Ledjo. 2 herë kam qenë. Ja, i sekond, Ledjo kur marr Agroni këtu? Ja, ja, se e di Ledjo, se Ledjo ka memorie, unë s'kam memorie fare. Do të ketë 5 vjet kam. Jo, jo, s'kam 5 vjet, kam 4 vjet. Pas sa duash, ka shumë kohë plak tani po lejmë, dëgjoj mua tani. Më dëgjoj Çelësinë këtu. Tani dëgjoj, dëgjoj, dëgjoj pak tani, dëgjoj. Ti vlla, e di ku gabon ti dhe e di pse ti nuk duhet të mërzitesh fare, e ke me veten tënde problemi. Sepse që u krahat para 5-6 vjetësh te unë, të kam thënë, Agron, keç ke me këta njerëz vlla, paralelisht me ardhjën e emision, mund të bësh denoncime me çka fakte dokumenta? Për të zonësime, më dha. Më ke thënë po, Arjan. Dhe të sot më thua, po, do t'i bëj. Pra s'ke për asë gjë. Ti e bën thjesht për shohë. Në cilën drejtësi ti bëj denoncimet? Urdo? Në cilën drejtësi ti bëj denoncimet? Në drejtësi që është, më. Ore, ti për tënden, më dha. Ti e të gjatë asë në mani parasysh. Ti për tënden, dokumenton. Ja ku e kam faktin, thua, vetë i qonë faktin, provër. Ti si bën këto gjëra? Atere, e shikon këtë? Qështë ajo, më qështë? Të. Pse, marë, qa më impresionon ti më jo, nuk të impresionoj. Unë erdha të them gjëra shumë të rëndësishme në këtë studio. Ora do i thuash më, e pe që të mbyllë emisionin unë. Pse unë zitove në fillim? Jo, po keve 3 minuta ka. Po aq, aq minuta le. Kush ka thënë ti që e mbyllën emisionin orën 1 më? Po zakonisht në orën 1 mbyllën emisionin. Po kur ka qef unë ri edhe në 3. U do të më joshësh ti, do të më joshësh të më bindesh ti të më frymëzosh, të më bëj të më bësh të ndëroj që unë të ri në 3. Normal që ato që unë kam për të thënë janë shumë interesante dhe janë me interes të lartë kombëtar. Fakti që ti më lë në fund dhe njerëzit edhe flen gjumë në këtë orë. Po pse emisioni nuk shikohet gjatë gjithë javës, ha? Ti mendon që këto që do them unë ngjallin më pak interes se ato që thot Ben Aliu? E ke shumë gabim. Atëherë të përgjigjet Ben Aliu për këtë. Ben Ali, Agroni mendon se ti ke më pak interes se Agroni. Tani çfarë ti thua ti njeriu? Unë nuk thash këtë. Unë thash këtë. Duhet ja le, duhet ja lejë, duhet ta respektoje më tepër. Se. Jo, jo, unë mendoj që ti e bëre Kastile këtë punë, e bëre Kastile këtë punë sepse ti kishe mundësi që të lije më shumë minuta, edhe unë llogarist që me 3-4 minuta që ti më le, nuk mund të thosha veç se këto fjalë. Unë s'e shfaqe që e fillove duke më shardhë. Unë prapë pranova. Nuk të shava shofes, shofes ti lësh tjetrit 4 minuta në fund dhe mendoj që e ke bërë Kastile. Mi, do të më shash prapë. Më paguaj dhe të shaj. Nxire dufin. Më paguaj të shaj. Pse të paguaj, nxire dufin, pra, hajde. Po qëfar të të shash? Po te qelbësirë, pra. Vazhdo tani, tjetër, që jam? Unë të thash me shaka atë. Ja, nuk e the me shaka. Ja, të thash me shaka. Një njëri që e mbapet në gjuhëtar nuk bën nga këto gjëra. Jo, unë fillove të në bësh... Pa tjetër. Të këthesh të bësh moral. Gjasë në jetë e shkencëtar, pra. Jo, gjasë në jam shkencëtar. Po e një shkencëtar nuk reagon kur këshu. Një njëri normal nuk bën këshu si një gazetar normal. Ke dhe një intervist të Kosova, të një kanal kosovar dhe ata të pyetën,
edhe pastaj morën mikrofonin dhe ikën. Edhe ti nuk u ndjeve mirë apo jo? Po dhe ti lësh të ftuarit 4 minuta në fund. Ai tipi që e bëri atë vdiqje, morë vesh. Vdiqje vërtet apo? Më vjen keq. Jo se vdiqje unë, jo. Po, ka fjalë njerëz të tillë që bëjnë gjëra të tilla, në moment do vdesin si. Po, ti lësh tjetrit 4 minuta në fund. Ti lësh tjetrit 4 minuta të ftuarit. Ato vetë orarin. Jo, jo. Orari. Mos e thar që do mbyllë. Plani e ka deri në orën 1. Emisioni jot është deri në orën 1. Kush ka thënë ty? Ç'u e di unë? E disa e orën tani. Ora zotri. Ora është 1 pa 1 minutë. Bukur. Unë do rri me ty deri 1 gjysmë. Je i sigurt? Jam i sigurt, po nuk do të le të flasësh. Po e vazhdo. A gron dëgjoj. Ço se vërteta? Le të të flasim seriozisht. Unë nuk është se të kam marrë ndonjëherë seriozisht. Po të mira seriozisht do të të trajtoja ndryshe, realisht. Mua më pëlqen ti sepse je një tip i sinqert, je një tip pasionant. E di që ke një mlef për të nxjerr, e di që shumë njerëz të kanë bërë dëm ndoshta. Nëse më ke marr për këtë gjë, ke bërë shumë gabim. Jo, jo, nuk kam marr për këtë gjë, po unë seriozisht nuk të kam marr asnjëherë. Di pse? Sepse nuk ka mundësi që të gjithë njerëz të kenë gabim dhe vetëm ti ta kesh mirë. Kjo ndodh gjithmonë kështu. Po nuk ndodh kështu. Po gjithmonë pakica ka të drejtë. Po cila pakicë? Kjo mund ndodh që dhe një njerëz vetëm të ketë drejtë. Po. Po në këtë rast Në këtë rast është pikërisht kështu siç them unë. Është specifike që ja. Po flasim për gjuhën. Po flasim për gjuhën dhe gjuha është relative. Gjuha është relative, jo, nuk është gjuha është matematik. Jo, është matematika e parë e njerëzimit. Po pra, po ja, shikoj ato që ke marr atje. Tanë un kam bëruar për frëngjisht. Shikoj këto. Dhe disa shërgjusi. Jo, ato letra që ke atje. Mund të nxjerrësh pak? Po jo, këto kanë bërë ca ushtrime. Nxjerri pak, mund nxjerri. Po për çfarë të ti nxjerrësh? Nxjerri për t'rregoja kamerës, mo pa. Pse i ke nxjerr ato? Për çfarë i ke marr? Nxjerrë për t'rregoja kamerën, shumë ti shofi njerëz të burr. Ato nxjerrën në momentin që vjen momenti dhe nxjerrën. Dhe këto janë fjalë. Po, hapo nxjerri pak. Që fjala kaj me kam. Kaj me kam. Shqipes këtë fjalë e quajnë të huaj turke. Po. Por pa asnjë justifikim gjuhësor dhe fjala kaj me kam që ja quajnë shqipes turke, jë ja bet l, siç themi ujk, ulk. Po, po e di. Dhe kaj me kam është ka l më kam, që do thot më këmbës, që l më këmb, ka l më kam. Siç është kjo fjalë, për shembull është fjala karar. Po. Edhe këtë fjalë shqipes ja quajnë të ardhur nga turqishtja. Po. Nuk është nga turqishtja? Jo, është puro shqip, sepse fjala karar do të thotë mas. Dhe kur themi... Po edhe në turqisht duhet karar? Po, dhe e kanë marrë nga ne. A ata kanë vjetë nga ne? Pikërisht. Pra, vla, ti hynë të njerëzit, si punë e Elena Kocaqit, një sekundë. Ti, Elena Kocaqit, jeni një dorë ju, që thonë, jo, Shqipja është qëndra... Shqipja është gjua qëndrore, thonë ju, të gjitha tjerat kanë marrë nga Shqipja. Kjo është paka shumë teza juaj, apo jo? Po dhe unë për këtë tezë, në maj të këti viti, duhet të isha në Oxford për të mbrojtur teorinë time të embriomorfemave. Edhe sikur të sepse njerëzit atje janë interesuar, më kanë ndjekur dhe më kanë propozuar që unë këtë teori ta mbroj pikërisht në Oxford. Unë jam paraqitur Akademisë Shkencave këtu dhe Akademisë së Studimeve Albanologjike. Dallë më një sekond. Po. Pse më shpjegon këtë gjë? Po ti shpjegoj sepse ti mendon që kjo punë nuk ka rëndësi. Unë them edhe sikur ti e vërtet kjo tezë që mbron ti Elena Kocaqi dhe ca, ndoshta ndonjë tjetër si puna jote, se ka shumë njerëz. Ka shumë njerëz për mua, në sytë mia janë qesharak. Se unë them dhe sikur ti e vërtet kjo gjë, kjo tezë, nuk duhet ta pranojmë bua. Mua m'pëlqen që ti nuk pranon, jo, nuk duhet ta pranojmë. Dhe kjo nuk më dekurajon. Turbi madh më. Është turbi madh më, bua, që njerëz që ka njerëz pa fund që bie në kurthin që ke rënë ti, që marrin dhe analizojnë çdo fjalë dhe thonë, kjo nuk është turqisht, kjo është shqip, turqit e kanë vjet nga ne. Kjo nuk është shqip. Atëre, po them një fjalë. Kjo është greqisht, është shqip. Grekët kanë mangane. Kjo nuk është shqip, serbisht. Serbët e kanë mangane. A kupton morti? A kupton moragon? Janë qesharake, janë të kaluar. Gjithë njerëzit që merren me këto gjëra janë të kaluar sot. Janë demode, janë njerëz kot. Prandaj po them, se i më shumë kësaj gjëje. Nuk fiton asgjë me këtë gjë. Po nuk të mbështet askush. Po më pyet vetëm budallënt. Po më pyet vetëm nuk mund të përgjigjem apo jo. Më thuaj. Atëre. Patriotizëm gjuhësor kine i neveritshëm. I neveritshëm, njësoj si patriotët që thon atë dheu dhe nga ana tjetër vjedhin, edhe ky patriotizmi gjuhësor është i neveritshëm në ditët tona dhe gjithmonë ka qenë i tillë. Pse duhet të bësh ti pre njëri i lexuar, nuk po them, e këtij lloji patriotizmi gjuhësor që është deri në neveri. Kjo është bindje ime. Prandaj unë s'kam marr asnjëherë seriozisht. Sepse nuk arrin të jesh, pra je ose bardh ose zi. Jo vla, je tash në ngjyra.
mund të jetë turqisht, mund të jetë shqip, mund të jetë greqisht, mund të jetë... Pse duhet patjetër që dikush na ka vjedhur? Ose ne i kemi vjedhur në këtë rast? Në këtë rast. Po pra. Për këtë që thuaj, unë kuptova çfarë thash. Po, kuptova, faleminderit. Në këtë rast, për këtë që thuaj, unë do thosha si ai. Po. Falë Zot se nuk di se çfarë thot. Mi, më e di unë çfarë thuash. Po, normal. Po di, më di çfarë thuash. Unë kam shumë vite që bëj këtë punë dhe ti do jesh dëshmitar që kjo punë një ditë do pranohet në universitetet më të rëndësishme të Europës. Si, si. Sepse kjo punë ka filluar, sepse interesimi janë dy universitete që interesohen për këtë, një në Zvicër edhe Oxfordi. Dhe sado që ty të duket, sepse gjithmonë kështu një pjesë e njerëzve mendojnë që din gjithçka. Jo, unë zdi asgjë. Ti mendon, ti mendon që di gjithçka. Ti pa punë thash, Karar është turqisht. Jo, the është shqip, ata na i kanë vjedhur. Atëre, Uluk. Shikoj një fjalë tjetër, Uluk. Uluk. Uluku është një... Uluku me qëra fjala, është një nga gjëja që shqiptarës dinë të bëjnë, uluqe, për shumë, nuk dinë të bëjnë shqiptarë, gjithë më pikojnë, nejse vazhdojmë. Ma ledzoj që kësë prapi fjallën uluk. Kulu. Tregon funksionin, dhe funksioni kulu, i shqipes me kulu, e bërë me anagram, ka dhe në fjallën uluk. Dhe po të ndajmë fjallën kulu, ajo del kë ul uj, sepse njëra nga lët bet jë. Pra, kjo fjallë që ti mendonë dhe të gjithë mendojnë... Pse bëhet jë? Po sepse L-ja bëhet për shembull në gjermanisht themi Aika, tuk agromo, themi Aika, Alka, themi për shembull Albiter, Arbiter, themi Bir, Bi, kalon L-ja në R. Këtu jam dakord. Atëre, marrim një fjalë tjetër Tutkun. Po Tutkun po. Tutkun është një njerëz që për shembull bie tërmet, bie zjarr, ai nuk kupton se nuk është, domethënë nuk është mirë nga mend. Frik, nuk tut. Tutkun lexoj së prapi. Nuk tut, nuk tut. Nuk ka frik. Pra, kjo është gegnishtja nuk tut. Po, dakord, edhe. Dhe këtë nuk ka gjuhëtar në bot po? Që ta kundërshtoj që është shqip. Sepse në turqisht, tutkun, nuk ndahet në asnjë pjesë të, më të vogël të kuptimshme. Ndërsa shqipja ka mausen nuk dhe fjalën tut që do të thot frik. Po edhe sikur të jetë vërtet kjo, më kemi marrë dhe kemi dhënë, më dëgjoma në një marrëdhënie. Nuk mohoj unë që kemi marrë dhe kemi dhënë. Që të kundërshtosh atë që them unë, duhet të kundërshtosh një nga ato që kanë bërë unë. Qerpik. Malësorët tanë qerpikve, i thonë prekat e syrit. Dhe qerpik do thotë që prek. Po ta lexosh së prapi fjalën qerpik, urdhëro lexoje së prapi çfarë thotë? Lexoje. Së prapi. Po. Një sekond. Qerpik. Ajo më fal, ki prek. Ki prek. Po? Këja bëhet që si plak pleq. Qi prek. Që prek. Pra janë prekat e syrit. Po ta hapësh këta fjalorët e këtyre, të çabejt e këta, thonë, qerpik është fjalë turke, por nuk e shpegojnë dot. Thonë, vetull është me, do më thënë, është pa etimologi, nuk ja gjejmë dot. Qepallës, thonë, qepallës, thonë, është fjalë serbe. Dhe qepalla është qepaloset, që mbyllet, që është fiks fjalë shqipe. Pra, në një vënd kaqë të vogël, vetullën e nëzjerin pa kuptim, qerpikët i nëzjerin turqë, edhe fjalën sy e nxjerrin fare pa kuptim, nuk dim se nga vjen. Pra, këta lloj gjuhëtarësh, të cilët e kanë nxirr shqipen deri në atë farfeje sa ta quaj 93% të huazuar, janë ata që ne i paguajmë si njerëz të ardhur dhe prej Floriri. Në fakt, ata janë dëmi më i madh që kanë sjell gjuhë shqipe dhe kombi shqiptar. Sot në të gjitha universitetet ku studiohet gjuha në botë, thonë gjuha me më shumë muazime në botë është gjuha shqipe dhe këtë e kanë pranuar vetë akademikët e gjuhës Shqip. Ky fjalor, ky autor është, quhet Tahir Dizdari, ka vdekur që në vitet 70. Po të hapësh parathënien e këti, është botuar tani para 10 vjetësh, këtu janë 7 akademik shqiptar me emra, që ka shkruar parathënien e këti, sepse këtë liber e ka sponsorizuar një fondacion iranian. Dhe akademik shqiptar do të thotë, njeri i mençur, që po ta paguash, punon edhe kundër kombit ti. Dhe këtu janë 7 veta, sepse një gjuhë me shumë muazime është një gjuhë... Qa thot persi... Qa thot? Persizmat në gjuhën Shqipe. A, dhe? Dhe... Dhe studimi tyre. Dhe janë 7 akademik, si rallë në njërë që një libër të ketë 7 parathenje, që kanë shkruar këtu për huazimet perse në gjuhën Shqipe. Ky autori këtu ka, nuk është fare gjuhëtar, ky me mendjen e tij ka shkruar 4500 huazime perse në gjuhën shqipe. Janë edhe një pjesë e këtyre. Fjala rysh fet. Thotë ky është fjalë që vjen nga persishtja. Por
Ryshfeti është korrupsion. Ajo Ryshfet SFJ-a e kthyer në FS me metatez, quhet Ry Fshet, do me thënë bëhet në ndorë. Është si korrupsion që i thonë, ko ry pseur, është folja pse. Dakor, më dakor, dimë dhe... Jo, jo, kjo është... Jo, jo, pra, një sekund pra tani, jo, jo, thot. Dakor pra me këto të gjitha. Si dakor, ti më thënë që kjo pun që bëju nuk qëndronë. Jo, qëndronë, më qëndronë. Sepse ti ke një mendim më të lartë, sepse ti mundesh, ti logikosh më mirë këto gjëra. Ti dhe opinion pa lexuar asgjë nga ato që kanë bërun. Pse edhe opinionin? Sepse doje të më ulje mua. Jo, pra jo. Jo, dhe doje të ulje... Ti e di që unë s'kam, nuk marë parti prikshme, nuk jam asë njënës në tjetërim. Ose doje të akmerëse për atë që sa shumë. Po fare, po fare, po ti sërte, aman të kikët, ti e pare që më shanë. Jo, më jo e di unë. Aman e burë. Ty, kur të shajnë të rritën ato kreditet. Unë ati kënashim, për ti e kuptim. Dëgjëta një aljanë. Bile, flitet që i edhe mazoist. Në që kuptim? Në kuptimi që ti e di mirë. Që kam qef të rritën? Po. Kur bisekt? Nuk e thash këte. Po, kushti të thotë? Po, në rjetë, flitet për ty. Qa stonë? Qa stonë për ty? Keci o bësh vlepo në makrenish me sti nikhta. Mazohist apo dhe sadist? Jo, për sadizm nuk thonë që nga nga tjetër jë shumë frikacak. A, dakor. Dhe kjo është vlerë e njerëzve të zgjuar. Bravo. Dëgjota një agron. Se ma hoqë nga mundet dhe thushet një shkamo, por që ishte në favorin tënë. Pytja është, pytja është. Për qa shërbeni, që ka këto? Ku do me dalë, mërba? Ata që në shofin shpifët, dakor, ma agron. Ke bërë një punë shkë gjyë. Ke qëndo njërë Francë. Ke qënë shumë erë, besoj. Për shënë si ka, jo, mu përgjith, ke qënë Francë. Ata një agron se po të rëroj sh Po që të bëjmë... Kur të hapësh emision ti, do të vijun të emisioni, jo të më bësh pyetje, vazhdo. Që edhe mund të bëhet. Në qofë se një emrin e dyqani në Francë, e shkruar në anglisht ose në italisht, merë një gjobë të madhe. Apo jo? Së shfare vërtet. Jo, kjo është e vërtet. Po së shfare vërtet. Po më është e vërtet. Jam budalike, shikoni të po budalike. Jo, në stem fare budalike. Budalike pa fund. Po s'ka lidhje fare. Ka dyqane pa fund në Francë që e kanë emrin anglisht dhe nuk ka lidhje, po më vazhdo. Kam jetuar 5 vjet atje dhe e di, po vazhdo. Pra ne po them që flet budalike pra nga ndonjëherë, po do të them diçka tjetër. Çfarë vlere kanë këto mor, dakor, janë gjetje këto të thoj që ke bërë ty. Janë gjetje. Cila është vlera? Ata që na shohin janë kurioze për një gjë fare thjesht. Ora agron, bravo ti qof mulla, je njerëz zgjuar. Ke arritur që të bësh një punë të detajuar, të kapësh fjalën, të gjesh etimologjinë etj etj. Çfarë vlere kanë për t'i thënë çfarë në fund publikut? Atë të bëj një pyetje tjetër. Ah, jo, jo, jo. Përgjigjesh tani. Po, përgjigjë mua tani këtu. Çfarë bëj që ka shkruar kaq libra? Çfarë vlera kanë? Balzaku ka shkruar 90 vepra, ça vlerë kanë? O zotëri, edhe njëherë, Balzaku është shkrimtar, mulla. Po normal, unë jam gjuhëtar. Ka bërë letërsi. Po. Cilat janë veprat e tua? Veprat e mia janë 4. Cilat? 2, gjuha kozmike 1, gjuha kozmike 2, greqishtja 1 bie shqipes 3. Na urdhë. Po. Po. Por jo kam dhënë dhe gjuhëtarve grekë dhe e kam pranuar. Po, normal. Pseudo-orientalizmat dhe kam 3 vëllime të tilla për gati për të botuar për ndikimin e Shqipës në kryimin e gjuhës latine. Ajo që ti nuk kupton... Patriotizm gjuhësor që... Jo, sepse që ta quash atë patriotizm gjuhësor, në një nga këto fjalet që ka medhur unë këtu, duhet të ma edhe shposhtë. Duhet të dali një gjuhëtar... Se s'dali me ty në debat, më të të bëj një përgjënë? Unë kam kuar shumë njërë, shumë nuk duan dali me ty. Po se nuk përbale ndotë. Kam frik. Jo, kam frik, kam turp. Kam frik se nuk kanë argumente pra Kanë turpë, sepse unë... Pra agron t'je një gjeni, do t'a pranojmë që je gjeni atëre. Që kanë frikë tjere danit përbalë. Unë jam një njeri që kanë punuar shumë dhe i kanë përkushtuar jetën në saj pune. Do të pjesë është vetën vla, edhe si kur vërtet t'je është gjeni. Ku gabon ti që të tjere nuk duan danit përbalë të debatojnë me ty? Ku gabon? Ti ku ke gabuar? Pra, ke i problemo, plak. Shiko, ja ta them unë gabimin në thonjza. Unë kam një teori që quhet teoria e embriomorfemave. Baza e gjuhësisë sotme, zyrtare, është morfema. Morfema është njësia me vogël e fjalës që mbartë kuptim. Në momentin që kjo është pranuar, por unë them morfema ndajet akoma në embryo morfema, kjo që bëjun e zbërthen morfemen njësoj si thoshin atomi ishi pas zbërthyshëm dhe arriti një dit që atomi u zbërthyë dhe të qliroj energjit madhe. Darja e morfemës klasike në embryo morfema, me njëherë transformon edhe poshtë morfologjinë të gjitha gjuhëve indoeuropiane dhe më së shumti e quajnë atë konceptologji dhe morfologjia e vërtet të gjitha gjuhët indoeuropiane kanë një morfologji. Kanë një morfologji me 370 embryomorfema,
të cilat janë si tabela e Mendelejevit, të cilat kur bashkohen, krijojnë lënd, do me thënë fjalë, për të gjitha gjuhët. Kjo është baza e teorisë sime. Kjo teori, në qoftë se do pranohet këtu tek ne, rëzon Çabejin. Çabeji është baba i gjuhësisë shqiptare. Në qoftë se do pranohet, pra. Por ajo do pranohet një ditë, sepse është e pamundur. Moreagron, po thashë një më pyetje ime është e thjeshtë, nuk po mohoj që ti mund të jesh dhe gjenim, valla. Unë nuk pretendoj që Akademia e Shkencave të më shtrojë tapet të kuq dhe të më thotë, "Të paktën të dëgjoj, të paktën të dëgjoj." Ti dole para ca kohësh të pashë diku se ku të pashë një ekran, më valla, rastisht duke bërë zapin, më donë ti nuk ishe kaq i shëndosh. Mund të Akademia e Shkencave përballë dhe i krijoj mikrofon që vund dikush dhe filloi të shajë atje. Se ç'bëj atje para ca kohësh, valla, para një viti apo dy vjetësh. Ke qenë te parlamenti. Po, dhe ajo... Vatit akademia, më duke, po, nuk të lanë të hysh atje, ku t'i unë. Dhe ajo për një avë, pati 500 e cami shikime. Kush? Do... Ajo video. Lemo tani, nuk ka lidhje, po tani. Jo, si, ajo, e po, sem pra, këte, sepse ti suaj që popullë shqiptar nuk ka interes. Jo, jo. Ti, në base, nuk e interes, nuk e ndjen vetëm popullë shqiptar. Dijo, dijo. Ti, nuk... Unë, gjuaj ime, gjuaj në nësime, kur e shikoj që dhunohet dhe nëzirin 93% të uazuar, dhe kjo nuk është hiqë e vërtet, kjo është asë shkencore, dhe kur e di fare mirë që kjo është ndikuar nga katedra e gjuhës Shqipe në Beograd, dhe kur unë e di fare mirë që dy institucionet tona më të rëndësishme, Akademia e Shkencave dhe Akademia e Studimeve Albanologike, funksionojnë si filialet Akademisë Serbe të Shkencave. Më thuaj mua ti, kur ishte lufta në Kosovë, a bëri në një artikull, në një akademik, antari Akademisë Shkencave për genocidin që bënin Serbët mbi Kosovarët? Asnjë. A bëri në një artikull Akademia e Studimeve Albanologike për të mbrojtur popullsinë shqiptare që përzihej me dhunë dhe me gjak nga Serbia? Asnjë. Sepse ata nuk mund të bëjnë, sepse ata varen direkt nga Serbia. Dhe Serbia kishte 40 milion dolar në buxhetin e saj për punët në Shqipëri. Dhe ato nuk vinin për të lëruar arat. Ato vjen në institucione ku për të thënë që shqiptarët nuk kanë gjuhën e tyre dhe ka fakte albanologë që këta i nderojnë, siç është Desnickaja, e cila shkrua në një libër. Shqipja është serbisht e është përfytyruar, dhe pak më poshtë shkruan, bravo e Qerem Çabejit që në veprat e tij etimologjike pranon uazimet slave në gjuhën shqipe. Këtu është një libër tjetër që quhet Marrëdhënie gjuhësore shqiptaro-serbe. Dhe kjo zonja që ka shkruar këtë libër, Anila Omari, po, kjo nuk ka bërë asnjë fjalë që shqipja ka dhënë serbishtes, por kjo ka nxjerr gati 1000 fjalë që shqipja ja ka marrë serbishtes, dhe midis atyre 1000 fjalëve është fjala kreshnik, çup, vedër, prag, pragu shtëpis, plug. Të gjitha këto janë statistika që këta zotrinjt i shtojnë që të pranohen botërisht këto, dhe serbët të thonë që shqiptarët kanë marrë nga ne fjalë dhe ne nuk kemi marrë nga ata, sepse ata janë autokton, këtu është qëllimi. Nuk kemi marrë nga ata. Natyrisht që kemi marrë. Edhe ata nuk e marrin gjë nga ne. Por nuk mund të thuash që fjala kreshnik është fjalë serbe. Sepse fjala kreshnik në shqip do të thotë kresht, siç kemi majën kre, që do të thotë kreu, dhe kreshnik ka kuptimin ai që është në krye të gjithëve. Po mund të jetë serbe, sepse nik nic nuk është fare serbe, sepse jo, mendoj çik. Me që futen këtë trip. Kreshnik, kreshnic, nic. Pra pashtesat nuk krijojnë thelbin e fjalës. Dgjoj tani. Në qoftë se marrin fjalën shqipe dhe i bëjnë po vi mesazhe i thash, jo, do bëj debat me ty, nuk mundet, se nuk jam i sepse nuk je gjuhëtar dhe unë të kuptoj fare mirë. Unë vetëm ditë të them për shkakun nga ato që kam bërë në shkollë, unë kam bërë frëngjisht. Për shkakun ditë të them vetëm, kot kam jam kurioz ta di, sipas te gjuha është konvencionale apo arbitrare? Gjuha nuk është as konvencionale as arbitrare. Një nga dyja është. Jo, nuk është një nga të dyja. Gjua në fakt është matematika e parë e njerëzimit. Ja, po mike, e shikon? Jo, unë po të them këtë. Gjuhëtari i famshëm me emrin Sosyr. Sosyr i thotë. Ka bërë një pyetje. Emrat e sendeve. Ka bërë një pyetje që është debat akoma sot. Gjua, zotrin, thotë, zonja zotrin, është arbitrare apo konvencionale? Dhe shpjegon dhe jep gjithë argumentet pro njerëz dhe pro tjetër. Ai është për nuk i është dhënë përgjigje akoma. Ai është që ai mendon që gjua është arbitrare. Zerani i famshëm Sosyr. Po, Ferdinand de Sosyr. Bravo. Dhe ai thot pikërisht emrat e sendeve dhe të fenomeneve janë etiketa që me marrëveshje njerëzit u kanë ngjitur atyre. Pra me konsensus. Thot ai. Por kjo nuk është hiç e vërtet, sepse
në emërtimin. Lere më tani, e kundështon dhe atë ti e diun. Po normal që kundështon. Ti vetë më thuaj nga këto dy variante, je më shumë që gjuash arbitrale apo konvencionale? Se ti që i kundështon të gjithë te, mora veshëm. Se ti e qeverim vete, kjo kuptua. Dhe nuk kam tërmënd të të mbush mëndje për të kundërtën. Më thuaj, mendon që është më shumë arbitrare apo konvencionale? Ti thua, s'është asnjëra asnjëra. Unë mohoj arbitraritetin në mënyrën më absolute të mundshme. Po mund të jetë pak konvencionale, thua. Mund të jetë pak konvencionale. Dhe ti e ulur në një karrike, dhe në gegënisht karrike do thot karri, qëri. Pra, gjua nuk mund të jetë... Unë jam karri, thon gegët. Karri. Dhe në greqisht i thon karekla, por greqishtja nuk e ka foljen ri dhe para fjalën e gegënishtes ka. Gamba i thot italiani këmbës, dhe do të thot gjamba, sepse këmba ka funksionin me mbajt, si që këmba e karikes e tavolinës. Podhi. Podhi. Por në greqishten e vjetër, që ti nuk e di, jo, sigurisht. Këmbës i thonë kambos. A, je i sigurt? Jam shumë i sigurt, sepse unë merem me këtë punë. E një sekundë të verifikojmë. Po. E, më që mesaj njerëzit. Qani kjo është agronisht mashtër i papartot, 465 veta e ndjekin në Instagram, më the 10.000. Kur është ai që të ka shkruar? Urdhëma e ke këtu, jo mos ka nevojë, shive e ke këtu, më ka nisur me foto. 465 veta kanë në Instagram. Shkruani Agron Dalipa në Instagram. Tani do të vinë fare në Instagram. Tani do të vinë shumë që bëra unë reklam. Jo, unë sfutem fare në Instagram. Ore ka ke faqe Agron Dalipa na urdhë. Po, kampus merre me, shiko, kam postime unë aty, s'kam fare 16 postime. Po, aq janë se nuk futem në Instagram. Të ndjekin 465. Futu në Facebook. Sa ke Facebook-o pra? Po futu në Facebook-o. Ja të futem. Agron Dalipaj 10.287 abonime ke në Facebook. Ndjekës ata. Ndjekës pa. Dhe 5.000 janë këshu. Për i sekundë, se ka disa Agron Dalipaj këtu. Jo, aji që së fëtyra ime. Uhu, dua Agron Dalipaj, Ministrët Kulturës është njëri. Po mirë më shkruajnë atë që... Shkruajnë, e. Ore, zotri t'i gjo, që ti e një loj personaj i je, unë këtës të kam muar dhe për dhe të kam fëtuar. Sot, ko të muane me mua se sërse të bërë me qëllim, e di që është elitare pak kjo gjeja që ne do flisim, thashtë Talia, për në fund të kënaqesh, ati se shfilove jo, u kompleksove, më kujtore se do të më ndërprisin e onë për disa minuta, jo më rëdha, së më gënjohën akoma është digjon idiotët, idiotët, që si digjon idiotët, e thonë Qani, është këshu, është ashtu. Ti e ti më jetë, mua ti ka arë tre herë të unë. Qani, unë nuk e si me opinion në tjerëve. Po e se më rëse, atë më the në fillim. Po mirë më mua më shkruan. Ko të paragjikole, të shkruan më. Po si nuk të lëvdoj asë njeri dhe unë së mundet të gënjeja. Mori agron të gjotë, ty të shajnë dhe gjithë thonë buda lapë, psikopati që mundur. Unë po të që, së të mirja në emision, vla. Po shë, i ka agron, mos më qa. Shko, e vërteta është që ti ke marrë dhe buda lenjë dhe të çmendur në emision, sepse ti e zonë e lirë dhe merë dhe presidentë e Republikës merë... Unë nuk i qojë budalë. Diti që, qa do me thëmë budalë? Unë i qojë personajet e pas zakon, kujdes, që nuk i njënë shumë të tjeve, janë pak ndryshën nga të tjeve. Po, edhe fjalla budalë nuk është arje. Mi, po, unë nuk e përdorë, ti e përdorë. Unë mund të të bindë ty, që ti e budalë. Po, tani, t'i gjo, ti kalon nga, shiko, ti po të rishme ty, vla, mund të rinë dhe në 5 në gjezit, ne. Shiko, më lërë të të bush mendjen që ti e budalë. Digjo. Unë e di vetë që jam budalë, s'ka nevojt më mbush mendjen. Ore, të ta mbush shkencërisht mendjen. I vetë në dyrshim është që këtu, regullat e vendosë kësë super budalë. Kur të vitë e shpia jote, vendosë është ti, d'akord? Po, mo d'akord, por... Atere, shut up! Iftuari... Shut up! Iftuari duhet respektuar... Agron, t'i gjodani se me qave trafi... Këthej qikatë... Këthej qikatë... Agron, t'i gjodani se durova shumë, t'i gjodani tani. Ora është 1:23 minuta, e bëra vetëm që të mos mendoje se unë isha kaq legend, sa të mbyllja në orë një emisionin, e bëra për të kuftuar njerëzit që ti e i njeri me vlera, i pazakont, por ditën kur unë të them, Agron, bravo dhe qoftë, tani po të rishem dhe unë nga skepticizmi im që kisha për ty, është dita kur unë, kur mua të më thot dikush, po, unë do vitë të bëjt debat me Agron Dalipaj. Deri tani, vla, asë njeri nuk të vjen dot në debat. Sepse ti, Agron, do të kërkosh ku e ke problemin ti, vla. Nuk sa kam fajnë ata që zvin, e ke ti problemin, Agron. Ke ti një problem, pa ta po them, ullu me vetën tënde, unë po ta them miqësisht, ti mos beso, ullu me vetën tënde një moment kur ti jesh vetëm, lere pasqyrë, mos të shikon pasqyrë fare, ullu me vetën, dy ditë dritat në errësirë, dhe ri me ndo për i qasë, reflekto, mund të rishte me orë të tëra thua, shore shiko. Ku e kam prishur? Ku? Qëfar, diçka nuk funksionon? Bëmoj, bëj një auto, bëj një katarsis, më plak, bëj një katarsis. Dhe pastaj, do flasim prapash, po unë po them,
lere për një moment shkencën tënde, nuk po ta rrezon njëri, ende nuk është pranuar. Por që të pranohet, duhet ketë një bon sens nga të tjerët. E di si pranohet një teoria se shkencë. Duhet ketë bon sens nga të tjerët. Po, ti, një sekond, fakti që ty asë nuk të qasin, nuk të afrojnë të akademi e shkencave. Që do me thënë? Do me thënë që të marin për idiot agron. Dhe mua kjo më revolton, se ti nuk je idiot. Pse së marin? Së marin vlasë diku, Chani, ti ke shkerur po, dikur. Unë jo. Në fakt të thash që shkru shkruan për ty, por nuk të thash që... Më falë. Ti ke shkelur një dras të kalbur diku. Po. Dhe tani po, më falë, tani po vuan pasojat. Mund të them ku kam shkelur. E ke, po. E thua? Po. Ke qenë spiun atëre? Jo, nuk kam qenë spiun. Ku ke shkelur? Kur... Ja i sekon, pyeta që vret, lezio. A ti edhi mos të visë. Jo, prit, të bëjmë pyeti. Po. Agron Dalipaj. Sonde është momenti solemn që ti deklarosh publikisht para gjithë botës dhe para Zotit që na shef lart në qiell. Cili është mëkati yt i madh Agron Dalipaj do të ndjeki deri në fund të jetës tënde? Po. Ju përmendët Zotin dhe qiellin dhe kur dikush synon të hapi luftë qiellit, në fakt ai bën mirë ta nisi me Zotin, të godasi Zotin. Në vendin ton, Zoti gjuhësis i kishë një emër dhe quaj Eqerem Çabej. Dhe unë bëra një artikull me 12 faqe gazet dhe vërtetova para gjithë shqiptarve dhe shkencërisht që Eqerem Çabej nuk është, jo vetëm që nuk është Zoti gjuhës Shqipe, por është armiku numër 1 i saj dhe këtë vërtetova me fakte shkencore, duke treguar që ky njeri në hyrje të librave të vet thot shqipja është një gjuhë që nga kohët e Mukta dhe kur e merr shqipen fjalë për fjalë ja quan shumicën e saj të huazuara dhe jo shqip. Ky maskarallëk kaq i madh i bër nga një njeri me një emër kaq të madh do ta denoncoja unë, do ta denonconte një tjetër, sepse shkenca nuk mund të ndërpritet dhe e vërteta ka një definicion, ajo del dhe triumfon. Dhe tu heqësh sot një morie të madhe akademikësh, doktor profesorësh, tu heqësh shtyllën ku mbahen Çabejt, ata rrëzojnë të gjithë. Dhe ajo që kanë kundër meje, në fakt, është sepse atyre u shlëkundur i vetëmi traku mbashin që quhet Eqerem Çabej. Por Eqerem Çabej jo vetëm nuk është shkencëtar. Pra agron ti ke rënë Zeusit. Mëkati yt është i rënë Zeusit. Pikrisht. Dhe unë nuk do kem, natyrisht nuk do kem fatin e Prometheut. Sepse unë e di fare mirë se çfarë bëj, kam një qëllim dhe unë do mbrit të qëllimin që kam. Sado pengesa të më vën rrugë, unë jam i destinuar t'i kapërcej. Cili është qëllimi yt? Qëllimi im është të njihet Shqipja qendre gjuhëve indoeuropiane. Qëllimi im është që kjo ndodh, që kjo njohje e kësaj të vërtetë të madhe shkencore do të ndodhi nëpërmjet njohjes së teorisë së embriomorfemave, e cila teori embriomorfemave, e cila teori ka 12 parime. Jo, po mos fillo tani se s'kem mundsi. Tani është pyetja që vret. Përgjigjja duhet të jetë gjithashtu vrastare, ka që gjatë nuk vret më shumë. Agron Dalipaj. Ti e di që edhe kur s'jam fare dakord me njëri, unë bëj gjithçka që ai ta thotë lishë në dimën e tij në këtë studio. Javës tjetër agron, jemi pritur në këtë studio, jo vetëm për të mësharë, po për të bërë publike gjithë të gjëra me detaje. Debati jonë fillon në orën 10 të darkës, në 22 dhe të mbaron në orën 23. Ke 6 minuta kohë për të mbushur mendjen e publikut që ti ke të drejtë. Dakord? Dakord. Kështu mbaron kjo emision për sonte.